Turit socialistëve është përqendruar këtë të martë në qarkun e Korçës, ku në katër takimet e zhvilluara në Maliq, Vreshtas, Pustec dhe Ersek, është teksuar rëndësia që kanë këto zgjedhje për të sjellur rilindjen. Kryetari Edi Rama e ka cilësuar votën si historike për të sjellë ndryshimin pas 23 qershorit në vend. Është vota e 23 qershorit. Është një votë për të ndarë me të vërtetë të shkuarën nga ardhmja, për të ndarë epokën e një Shqiprie që ka mbetur peng për para televizorit, ku një gjysh me antiplum dhe me 200 roje tregon pradha nga mëngjesi deri në darkë, nga një Shqipëri tjetër, nga Shqipëria që Zoti dhe natyra e kanë bërë të bukur dhe të bekat, aq sa ky popull mund të jetojë i lirë dhe në mirëqenie. Në takimet elektorale në tre komuna, Rama ka cilësuar si primare rilindjen e fshatit, duke marrë si model komunën Zarë në Sarandë. Kryetari i Partisë Socialiste tha se investimet do të jenë prioritet për qeverisjen e nesërme të socialistëve. Do të investojmë 160 milion dollar vetëm për ujin në parcel. Do të i heqim taksat për ushqimet bazë, ato TVSH-t e Saliut. Do të i heqim dhe do të i krijojmë kushte fermerit shqiptar që të prodhojë me kosto më të ulët. Dhe do përfitoj fermeri shqiptar nga kjo.